Jo, unë nuk po të dhe kurrizin e asë njeriu. Mua budale s'u ka thënë asim me më. Që që unë anën se fala s'kur të bime me Indri, nëse unë dua të bëhem diplomate dhe të mbaj anën e të dyve, si që mendoj që shumë herë ti mundohesh ta bësh, unë nuk e bëjmë kur. Sikur më ngelet se fiksim. Me mbaj një marrëdhënie me të dy palët. Po, marrëdhënie me të dy palët, jo me të dy palët. Ke shumë drejt, Indri, teorikisht është ashtu siç thotë. Po s'është praktikisht. Po jo, mua më ka ofenduar. Po edhe mua çu kam siç e keni parë. Më fal, Sara që ndërpres. Unë që ditë një që kam hyrë këtu brenda, më është përmend emri i babit, më shton ignorante në 50 ditë. Këto janë dy okasionet e vetme për të cilët unë kam pas polemika me njerëzit. Mua, një person, out of the blue, ndërkohë që unë i them, unë ishe totalisht jashtë aty thjesht të pi cigare dhe vjen thot ti e budale, vallaj, kur s'ka me afal, kur. Ajo tjetra më thot ti e ke histori dashurie me Romirin, kur s'ka me afal. Për kundra, se kur dalë që këtu brënda, në rastën ime më nuk është gjatë duke proveduar, duke u marë, kam për ti bërë padi për dëmtim imazhi dhe për shpifje. Kupton? Për sa i përket të dy personave. Bujarin e din gjithë kush është raporti im, Henrin s'kam as i sen, por duke u ditë si është sjell me ju të dy, më vjen keq. Për ta për 4 personat, për të tjerë ti bëj çfarë të duash, për sa i përket Blerinës. Për çfarë të duash. Unë kam këto 4 arsye për këta 4 njerëz. Për mua Indi thot teorikisht është mirë me qenë bashkë. Teorikisht po e vërtet është. Po praktikisht ato e kanë bërë zgjedhjen e tyre për me u veçu dhe ne nuk kemi çfarë të bëjmë. Në momentin që ato vinë afrohen, që ne ato hangër unë nuk i tham kurrë jo. Unë i them jo në momentin që sepse thotë që kur dua unë e bëj, kur dua unë se bëj. Jo, nuk është e gëlltishme, tash. Unë i thash dhe asajt kur e të pishire, tash ti do ndëshkohesh në mënyrë ligjore për shpifje dhe për dëmtim imazhi. Pastaj nga këta apo nga unë është muhabet tjetër, se secili merret me vetë vet. Po ti nuk mund të vish në një kontest televiziv me gjithë audiencën që kemi, të vish dhe të flasësh keq për imazhin e njërit dhe tjetrit, se ne jemi gjithë profesionistë dhe jemi gjithë kapo familjar këtu brenda, edhe vish nga lartësia e alkoolit nga të cilën je, të na vish të thuash të situatat. Absolutisht. Dhe thashtë 3 situatat e tjera, kështu që për mua dhe besoj që është hera parë që më dëgjoni duke diskutuar për këtë gjë, sepse as nuk dua të diskutoj për këtë gjë, sepse është e ulët dhe nuk më përket fare. Kështu që ecim përpara dhe në rast se ti ke ndonjë mendim tjetër për sa i përket kësaj gjës, jo kësaj gjës që po them unë, por për ribashkimin të grupeve, unë mendoj që ti mund ta bësh dhe unë do të respektoj, të dua gjithmonë, por unë kam të pamundshme të heci. Tjetër të lutem Bleri, mos i jep jehon idiotësirave sepse Jo, unë po them, unë si Blerin, nga këto 4 personazhe, vetëm për këto 4 idiotësit që ti thua, nuk më përket nivelit tim. Mos i përsërit prapë sepse duke qenë idiotësi i jep rëndësi, kupton, duke i përsërit. Po me që tha këtë gjën, okej, kërkoj falje në rast se ju ofendova, po unë kur s'kam për t'ju afruar. Disa persona mund të shprehin nëpërmjet një dreket. Parimisht. Nuk ishte ky rasti se mama e fillon ndoshta fillon edhe herë më fyë etj. Por nëse një grup që ja shkput, po thonë. Ato që prum nga dëshmon që nëpërmjet një dreket. Jo, s'ka dëshmu se fillim duhet kërkoj falje. Jo, sepse kjo është disrespekt ndaj nesh pastaj që jemi ofenduar nga kjo gjëja. Mos e diskuto këtë gjë. Është disrespekt ndaj nesh. Jo, po e mendon gabim. Në momentin që ti, jo sipas meje, nëse do të flasim parimisht, ti vendos këtu disrespekt ndaj meje dhe ndaj një individi tjetër që është ofenduar nga ata njerëz sistematikisht. Po, nëse ti vendos ta tolerosh gjë tjetër, po ti si kryefermer, nëse ti thua këtë fjalin që nëse ata afrohen ne duhet t'i afrojmë, unë këtu e marr si disrespekt, sepse unë, po të them dhe një nga ato 2 njerëz, jam ofenduar si nga asnjëri tjetër këtu brenda. Nuk më intereson nëse ty s'të prek, mua më prek. Në momentin që ato sot erdhën me hangër, unë nuk e niv absolutisht vetëm i thon jo, s'keni me hangër. Se kush do ja thoshte? Po nuk e di pra jam tu çfarë thos. Unë thash,
në momentin që ti. A tha ti jo të s'ki. Unë thash që jo nuk I marrë në tavolinë. Ha pra. Po, unë do të bëja thënë mos haj. Unë janë ndej për sa kohë, jo mos ha ushqim. Po do isha larguar. Ullën janë drejt, do me thonë, mas ha me ne. Jo, për t'je larguar, se kam bërë asnjëherë. Jo, unë do ta bëja me thënë drejtën, sepse unë mua më ka lënduar shumë, kështu që unë do ta bëja. Nga 2 vajza po thua ti. Pse s'bëj? Më thuaj pse. Unë nuk e di si ka qenë historia ku... Po pse mi zemër ata vendosën vetë keni buxhet në vete? Si s'po të kuptoj. Mirë pra po ata dëshmun e vetë që... Po kështu pra e thonë gjithë, marrin buxhetin me vete, bën tapa atje dhe pastaj vinë këtu dhe hanë ushqimin tonë. Ç'është më bë? Jena kundër diktaturës se këna më 24 orë mbrapa, ulën e vet, ulën e vet në tavolinë. Pra, figurën kush e bani? Naçi nuk I famë apo e bani ata që ulën mas 24 orë. Thash në momentin që ti thua që ne shikojmë me inade. Nuk është fakt inade inati to. Po Indri se mua nuk më pëlqen edhe që nuk më dëgjon kur si ka vure fare dhe asë kërcet fare. Nuk është fakt inati, unë të tash, për shembull, po thoje për disrespektin e tyre ose falje. Kur unë të them që 4 nga këta më kanë Foli për falje, për disrespektin, për... Po ti pra, që po thuaj pse nuk I pranojmë prapë në gjirin tonë. Ishte fjala për sot. Të pra po themi. Pyes njerëj. Jo, nuk I ka shkëputur askush. Unë po them që me 4 personazhe në fjalë. Të thamë. Po pra, po them që me 4 personazhe kam pas 4 pika nevralgjike që unë si Blerin nuk I pranoj dhe nuk I fal. Kur? Po të thamë gjë. Bashkohet toka me qielli me tokën, unë nuk I fal dot. Pastaj, jemi në një të tavolinë, hajme pim, është një gjë. Çohem unë, në rast se ulen ata, është muhabet tjetër, unë do t'i them kur çoh. Po unë do çohem në rast se nuk jam okay në vendin që nuk më përket. Ti sot ishe tu hangër apo jo me ne? Jo. Okej. Ti ishe çu pra? Jo, unë gja isha te Ponte de Sospiri atje Po, poshtë. isha atje harrova. Indri, ku ka ndodhur kjo? Sot më ndrej, ka me vetë. A më do të diskutojmë Erdhë gjella me partizana, me mish, me gjë. Dëgjoj, mund të diskutojmë për një gjë tjetër se mund të diskutojmë për një gjë tjetër. Është shkëputur, Jo, është ideja që dhe kjo Diskutojmë për një gjë tjetër. patjetër, por edhe kjo e fundit që vjen edhe ulet në tavolinë me mua, kërkoj që unë qaja me ullur dhe më ka ofenduar, si që nuk më ka ofenduar njëri këtu në brenda 50 ditëve, unë s'ka për ta falë kur. Edhe unë nuk përgjigjem, nuk e flasë, nuk e ullë. Vetë kanë vendosur ku shput, 24 orë përpara, vetë kanë vendosur më ardhë me ullë me hangër me ne, gjallën tonë, 24 orë mas. Ato e bënë figurën. Jo unë që si tha zham, mu që. Përgjigjen. Kaq. Ti do pretendosh pastaj përgjigjen e personit tjetër, se pastaj dukem sikur unë jam marrë gjithmonë flak kot pa lidhje. Jo pra jo. Jo nuk po tham që ti, unë nuk e mendoj atë. Unë s'po them që ti nuk e mendon. Një diskutim tjetër. Po mirë, shumë bukur, çfarë duam diskutojmë pra? Çfarë do veshim të premten e premten? Po iko me veshën e prajme tani. Fustanin e verë, si mendon? Do ta veshësh apo jo? Nuk e vesh atë A e dini fustan. që këto kanë pirë 3 shishe verë? Jo 2, 3 shishe. Kë ka valesën krajo? Okej. Si s'ma I gjo për vete, më. Për vete, po pse ta marr për vete? Po tropi I gjo më me që I të fort. Dy pra që ishin atje, Një që solli Romieri. S'ka më letra atje, ishte kartoni fundit. Dhe nuk na sollën asnjë.